i dërguari sallallahu alaihi wasallam e ka bën një prej gjashtë obligimeve që i ka themelore, elementare që i ka muslimani për muslimanin. Njëra prej tyre është thua idha stan sahaka fan sah lahu. Nëse ai të kërkon një këshill, ti duhet t'i jaja pashat këshill me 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 sinqeritet edhe me përkushtim. Një këshill ty absolutisht asgjë nuk të kushton përkundrazi, do shtaj edhe vetë ja sheh hajrin asaj këshille. Megjithatë ja që njeriu t'i ja lehtëson gjendjen edhe me këtë ti fiton fiton thjesht të autoritet edhe është problem të ka Allahu fuqi plot. Ë secili njeri duhet ta ndjej veten, secili individ duhet ta ndjej vetën se është borxhli ndaj komunitetit. Dhe kjo ky mentaliteti komunitar un mendoj se e bën një shoqëri ë të jetë e përparuar. Edhe e kundërta e kësaj e bën një shoqëri që të jetë e prapambetur. Njeriu si individ mund të jetë shumë i ngritur, i ditur, i pasur, e kështu merad, me radhë, me gjithë nëse komunitetin për rreth nuk e ka të nivellit të vetë, atëherë sigurisht që ajo, ajo shkëllqimi i ti do tjetë i zbehtë. Por derisa, por derisa ajo mentaliteti edhe mënyra komunitare të menduarit e bën edhe atë edhe atë ultin të ngrihet si rrjedhoja e atij rrezatimi pozitiv që kanë që kanë që ka komunitetin përgjithësi. Por këtë arsye ne e vrem se E, disa shoqëri janë të avancuara mu për shkak të kësaj të kësaj mënyre të të menduarit, të mendojnë kolektivisht. Edhe e, ndjejnë përgjithësi për atë që është kolektive e përgjithshme, për atë që është të, të gjithve. E, përbal të tyre që ndrojnë disa shoqëri tjera cilat edhe pse ndoshta disa me përkatësi islame, si kurse e kemi të na këtu rastin, e, neve mendoj si, si shosëri kemi ngecje në mënyrën e, komunitarit të të mënduarit për arsye se e vrem, shtëpijat nga mrenda i kemi shumë të pasër mirë për rrugët, sokacet, lagjet, i kemi shumë të papastër të atë parregulluara. Për qëfar arsye? Për arsye se asoj parregullësia i kontribuan në gjithë njëni prej neve. Se e, mer, e, i mber, e merë mer, mer bër logën dhe mbeturinat nga shtëpia dhe obori i qëtë në sokak. E oborin e ka të pastër, shtëpin ka të pastër, ndërsa sokakun rrugën lagën e ka e ka të papasur